kreu i grupit mercenar rus Wagner, Yevgeni Prigozhin, i ka shpallur sfidë Zelenskit. Prigozhin ka deklaruar se dëshiron të kandidojë për president të Ukrainës në vitin 2024. Kam vendosur të kandidojë për president të Ukrainës në vitin 2024 përballë Poroshenkos dhe Zelenskit, thot ai në video. Lidhur me këtë deklaratë, Anton Gerashenko, këshilltari i Ministrisë së Brendshme Ukrainase, i cili shpërndau edhe video në Twitter të Prigozhin, tha se deklarimi i këtij të fundit synon të largojë vëmendjen nga ambicjet e tij politike në Rusi, ku ai ndërron të vijë në pushtet dhe ndoshta të jetë pasardhësi i presidentit rus Vladimir Putin. Në videon e shpërndar nga Gerashenko, Prigozhin flet për planet e tij për të kandiduar për president. Prigozhin më herët ka bërë thirrje për rritje të furnizimeve, ai u shpreh se ka nevojë për më shumë municion. Jam i shqetësuar. Nevojë për municione nuk ka vetëm Wagner, por të gjitha njësitë e ushtrisë ruse. Është e dukshme se jo vetëm ushtarët e mi po vdesin, të tjerët po ashtu nuk duhet të vdesin. Çdo vonesë në dërgimin e predhave nënkupton vdekjen e një prej bashkëdhetarëve tan dhe nuk ka rëndësi se në çfarë njësie të forcave ruse ata shërbejnë, tha Prigozhin. Sipas analizave të fundit të inteligjencës britanike të mbrojtjes, për momentin forcat e grupit Wagner kontrollojnë pjesën më të madhe të pjesës lindore të qytetit të Bakhmut, pa arritur megjithatë të kapërcejnë vijën e frontit në lumin që përshkon qytetin, ndërsa ukrainasit vazhdojnë të rezistojnë në perëndim. Gjatë 4 ditëve të fundit, forcat e grupit Wagner kanë marrë nën kontroll pjesën më të madhe të pjesës lindore të qytetit të diskutueshëm në Donbas. Lumi Bakhmut tani shënon vijën e frontit. Forcat ukrainase mbajnë pjesën perëndimore të qytetit dhe kanë shkatruar urat më të rëndësishme mbi lumin, i cili kalon në një rriptokë të hapur midis 200 dhe 800 metra të gjerë, në një drejtim veri-jug midis zonave të ndërtuara, për shkak se njësitë ukrainase mund të qëllojnë nga ndërtesat e fortifikuara në bregun perëndimor të lumit. Kjo zonë është bërë një zonë vrasëse, duke e bërë shumë të vështirë për forcat Wagner të vazhdojnë sulmin e tyre frontal drejt perëndimit, thuhet në analizë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.